Profesori Enver Bytyçi i ka reaguar Vlora Çitakut, e cila ka thënë se Kosova është më rëndësishme se Albin Kurti. Ai ka thënë se Kosova është mbi të gjitha, por Vlorës i duhet kujtuar, a ishte Kosova më rëndësishme për shembull se Hashim Thaçi, kur ajo lobonte si ambasadore në SBA për ndarjen e Kosovës. Nuk kam asgjë me kritika që opozita i bën qeverisë Kurti. Çdo opozitë është e tillë, pikërisht për shkak se kritikon qeverinë dhe mazhorancën. Por njerëzit e opozitës duhen zgjedhur për të bërë kritikën që mbart moral. Për shembull, nuk e kishte përzgjedhur mirë Vlora Çitaku me kritikën dhe konstatimin e saj se Kosova është më rëndësishme se Kurti. Kjo është e vërtetë. Kosova është më rëndësishme se kushdo tjetër, i gjallë e jo i gjallë në territorin e saj, pra edhe se kryeministri, presidenti atë tjerë. Për Vlorës, gjithkush mund t'ia kthejë këtë konstatim mbrapa. Mund ta pyesim, a ishte Kosova më rëndësishme për shembull se Hashim Thaçi, kur Vlora lobonte si ambasadore në SBA për ndarjen e Kosovës?